Pirti, ndjenja dhe pasioni pro ka vetëm jam, Radio Rindja, sonte me Musafir në studio, është ka si të kemi rini në studio, e si të mos kërë është edhe hera pare prej generatave 2, ose tre, E, prej e, talentave si Bobi, e kështu me radhë pra gjithë ata që e përcelin të e këtu son të mene është një futbolist edhe një aktivist shumë i madhë pra në këtë moshtë të ti e, deri, deri tek organizimi pra edhe i eventeve sportive, sidomos për festat komptare. Mene rithoj me më radhë, misë herë dhe blerim Hasanaj. Falem derët, mirë se Përshëndetje shëndetje vlerim, alush vlerimi nuk e kemi sonë vetë, Blerimi është me një bagasht të madhë, të e ka tiktok me veti edhe komplet grupin, që ne i për prej fillimit se kështu dhe të debatojmë sonë të, dhe të vazhdojmë në monë edhe të jemi në lajfin e, e vlerimit edhe në radiolinje, kështu në dy lajfa për njerë. Oh. Kështu që në vlerim, a ban me na të regu neve kusha vlerimi në spari, se tash në edhim të raditën edhe familjarët ju unë që në mos sport, po dhëm të adhim pak edhe për vlerimi cili vjen edhe me një bagasht tjetër nga ona tjetër e sportive. Po, unë jam Blerim Hasonaj, 20 vjeqar, 21 i bëja dhe 14 dit. Që e... që përfështësh në një ditë linje, ja, dhe do të rrimë, atë e ndajtë të shpëj pa. Kësë smet, kësë smet. Jo mire, ma herët kom lujtë fotbol, kom lujtë për shajd, kom lujtë për hyk, lën shkog edhe felamaren. Jo më edhe pjesë u 15 Kosovës, që hmm. u kon Norvegji që kam pas trening slajrë. E, po tani u lazrova pak e lash e lash futbollin, e ja nisa pak ma ka TikToku, me YouTube. Mm. E tash ka katër vite që mirë me YouTube dhe TikTok edhe kam gati 50000 followa në TikTok edhe në YouTube 30000 30. subscribers çfarë. Oh qa ke diçka ma karakteristike, për shemën okay. punën e kësaj, se tash për me qenë shumë aktive dhe mi pas gjithë këto, dhe monë, e, për krasa dhe që të për cilin, ty aty dhe me posë diçka, qa për ju e sjela, ty qa për ju jep? O, oh, po, mure edhe tash boba më ka lazru, se edhe jo e në gjene për tritin pak, më pa. më ka lazru ma shumë të, e për shëndesim, më ka lazru pak ma shumë, jo më hi, në TikTok vetëm të bëhë pak hajgare, edhe dhezi ka dal dhe u bënëm pej 100 follova, hëtën 50.000 follova dhe kemi pas shikush me rej deri në 3-4.000 vetë në live që na kanë këshyrë, tash për momentin i kem 100 vetë edhe... Ve startin, ve startin, ve startin, startin... Sa dhezët mirë motorit, ma dhe mushet... e, <laughs> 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 po, tiktokin TikTok një mirë, ko Vra. gja me ta... E po mirë, e, tash e, mirë atë regu, për shemë, blerim na, e, bisedun pak ma heret edhe E, është gjenerata re që jeti, dhe më thonë, për gjenerata stre që i ki fillu me ta shikimi me marë edhe e, organizimet të eventeve sportive. Kësoj radhe është turniri që e, gjdo vit jonë dy turnira që mbanë në, në sportën, si dhe në futbol, e, është 7 me shkurti edhe është në institutet në tori. Ti e, e filloj me 7 me shkurti, pra e, nuk kanë metë edhe disa javë dheri sot organizohet turniri edhe për e, më regjistru ekipet. Tregona e, e inspirimi i jutë për shumë dhe pri që me marë përsi për një organizim të tjilë, se këtu ka të me shumë njerës, shumë generatat ndryshme, e si të dhe më shqiptar, e, për me bo e, bashkë organizimin për pabarsin. Kjo ka qenë vetëm, unë e për vetë e kom gjithë qafë më bashku shqiptartë, do më thonë edhe Norvegjia dhe në trojve të gjithë botës. E kur ka qenë 28 nëntorit që kanë pas edhe klube të tjera që janë mm. sportit në Norvegji, jam kanë gjithë pjesë mars dhe gjithë kom ndihmua të bashkë me babin, edhe me Azizën, jam kanë gjithë ndihmë se më ka pëlqyer ai organizim se jam namlëll të gjithë Shqiptarët të bashk. ë e, e mendojsha mos pa hire për bën ja fortuna ja rilindja në turner dhe prita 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 e poshtë që asnjëni pe klubve s'jon të bëni turner dhe tani e mora e mora vullnetin me me hap turnirin vet dhe me rengjall pak Dardaninë, se Dardania futsall është ekip i 2003-s që mm. është e, hap nga Petri, Petrit Hasanaj, mm. e baba jam. dhe thash pse mos me ja nis nga fillimi mm. me me Dardanian dhe mi bashku të gjithë shqiptarëve në event sporti dhe për ditën e pavarësisë së Kosovës. Jo bash pëlqen, sidomos kjo kur tha prita mos po organizon rilindja apo fortuna, kështu që e, kjo është një e mirë që duhet koordinohen edhe të komunikohen gjithmonë këto sendet organizime që mos bëjnë ndesh, e të bëjnë shumë ekipa të përçohet kjo masë shqiptare këtu, se unë besoj që shqiptari pa marrë parasysh kur don sportin, e don me shpirt, dën, me zemër, e, e po kur bën këto ndasit atëherë një problem i madh. Atëherë mund ta lojmë ata kënd shtëpi. Se <laughs> ata nuk shon as këtë ekip as takip rrin në shtëpi. Po në këto pjesëmarrje të tua blerem kur ke marr pjesë në organizime të mëhershme, a keni fituar në herë ju si ekip ja, po vetëm se ke shku me marr pjesë me përshëndet domthonë edhe organizatorin, edhe ditën domthonë se gjithmonë na kanë me me një, një papavi mund të them kjo se ka pas bën qëllimin e mirë pavarësisë Kosovës në 28 tetor ditës flamur tek çdo merat. Ëh, më fitu Jena kohën shumë ofër finales e, turnirën e para fundit, e, po nga bëhoni pak a? me hile pe se hini me referuë në nga ka bëhë, hini me referuë nga hupi, nga hupi atë, kështë që kësaj heri, por ke turnirën, shonë sa s'ko pe me referuë, se, <laughs> se po nga bëhën me hile. shumë mirë puna referve, ne gjithmonë kem posë si referve tonë shqiptarë, edhe këto lojnë atë të turnire që i përganizohen, të jetha ja shumë mirë, për trojet tona shqiptare, ne vim për shumë troje ndryshme, Po edhe troje të tjera thotë në botë. Domethën kemi edhe nacionalitete të tjera që të morin pjesë këtu. Kemi deri tani janë regjistruar 7 ekipe, e, që janë e, edhe vollëre nga ka 2 hmm. ekipe, ka BVH-ja domethën Bayern me ka 4 ekipe, kështu që presim edhe ekipe tjerva, tjera, jam edhe në lidhje me Shetan Futsal që është një ekip futsalli dhe ata çu shpodoket edhe këta, këta doin me me më ardhe dhe më bo pjesë se këti, këti turnire, kështu që i mirë presim të gjithë, që dojnë më bo hmm. në këtë organizim. E kemi, e kemi normal që kemi edhe ekipin e, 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 e Prishtinës, po. nga Fredrik Stati, që janë në futsal edhe me sukseset më dhaja ku janë ata? Jan lajmëru për shemb, do të marrin pjesat. E kam folur dhe me njëonin nga stafi i Prishtinës. Prishtina ka lojë futsal, domethënë në kampionatin që janë vetë, mm. po shpresojnë edhe ata që kur të kryejnë dy ndeshjet që kanë në atë që të bojnë në i grupe s'pil pak ma vonë që me, me mujtë edhe Prishtina futsal dhe fortuna se të, dë, të dy, dyja ekipet kanë lojnë atë e, por do e bëj të mundshme në që me mujtë të, të dhe ekipet më konë në pjesë mars. Po, alë është vetë të dashtë të apisë, cilën datë do të matë kjo? Data është me 7 më të shkërt. Se më ditën e shtunë. Ditën e shtunë, bashkë ditën e pavarsisë. Po. Mojët në lajru të vajenë së të tre, e, tretën fërtën i rikin, e, është 10 minuta pe i aslas, Nuk ka shëllë shumë largë. Po, s'ko këshmi largë, ose zë më herë tash, pëse pa në shkallu o të oslo. Koncert në Kristian Sand, koncert në Larve, koncert në Shqij, e kur gjo në oslo. Po prapë kjo e jo tjeko ka ofër dhe me hona ta që nuk kanë mundësi me shku këto koncertet, me ngu kange me valzu, hajdi luni futbalu, se këshirën e futbalin që përganizon blerimi, me gjithë këta shukton që janë dashamirë sportit dhe gjithë mund kanë qenë pjesë organizimeve tila. A do të ketë aty e, edhe e, si gjithmonë ushqim pije, ushqim tradicional e kështu? Do të ketë ushqim tradicional dhe hapet aty shoske, do më thonë, me pije, me ushqime, boreka, o të këshirëm që apë nga gajthu në gratë në përshpia, ka më pas ushime dhe ka atë shask që më shumë më më blepi a e a të keni invituar edhe musafir special se normal është këtu në rast pak më i veçantë për shembull sikur se për shembull e Kosovës ose jemi në lidhje duke folur me ta e, dhe gjithashtu jam duke folur me një lojtar koxha i madh Bersant Selina shumica e dim kush është ai dhe dhe ka luajtur edhe për Kosovën, e Manchester City mm. dhe plot ekipe të tjera, tash është për AIK në Suedi. E kam qenë në kontakt dhe me ta dhe shpresojmë që ai do të jetë pjesë e i turniri e, por do, do të ketë mos afer special. Mm. Mm. E, sa e përket që thot babi s'do të merr pjesë Petriti. A ka vend për këto veteranë të futbollit, a ke menuar ndaj ekipit këtyre më të moshëve që kanë luajtur futboll dhe moçi si a merr mendja më, do të thon, po ndruaj kanë gjithmonë se do të luajnë derisa të plakën. Po ata shumica po vin çatoj për me lut. Po si po nxjan po po boreka, po do ketë kes po ngajnë pe fushë më ngër boreka. Ani shumë mirë që përmendën punën e borekut kjo është atë bjen më shumë. <laughs> tash blerimi ju tregoj që burek do të ketë, kështu që edhe flinja do të ketë, ata për edhe na për pesbuloj me një për atin me ushqime që është mirë, alo të ketë një ira ditë pak se lodhën, pak të salla është e madhe, kjo është e madhe aty. Me dalë që është më qosh duke vrapuar, ka lodhje, kështu që me hangër flinje burek na ndihmon. <laughs> në blerim në atë aspektin e këtyre gjëratave të reja kem pas për shemb rastin ti shohmi sukur fortuna, ai edhe kishte turnir, po e boni si kyp. A do të këtë një mosit tjilë të bëmë me ty këtë organizim? Besoj që po, e, na kemi përësitur dhe pokallë, do më thonë, që kemi edhe për vendin e parë, dytën, tretën, fair play, lojtarin ma i mirë, i turnirit, finës të scoring, do më thonë, në gosë i bukur, e, dhe do ketë edhe gave kort që do, do jopën e, nga restorante hmm. dhe, dhe botike tjera, që që ka dhe shpërblime për fitusit dhe të gjithë pjesë marës, shpesojmë tash vetëm me, me pas ekipë dhe shpesojmë që na hecë mirë këtë tërnerë. Unë shokë tu përshamë edhe për ata që kanë dëshirë me bo dhe ekipin e tyre ose më regjistru, atërre të dardania futsal.com nëse hyni drejt atë të dardania futsal.com me një e keni, është shumë let mu përgjigjë, me bo pagesën, emrin edhe një të nkoj informuar se në qvarë koj kime lujt këtu është shumë pasënune edhe vefaqa shenja të shmimin një me pashvinkruna për ekip e, ka ë, shpërblim me përfitusin ka parking për vetura falas, futbol, arkëte, muzik, ushim tradicional, e gjitha ato dhe me thonë, kretë të jënë pregatit me ashtë bukur që neve në dhvim pra vetëm të jemi aty edhe që nuk morim pjesë, të jemi si shikusës e si, shikuzas, e, si e pjesë marës për këtë event sportive, sepse një të kohë nuk është veç edhe sporti, po është edhe një ditë e madhe, përshkak edhe është 7 me shkurti, e mbush Kosova, ditë linjen, atë ditë është adresa lejër, lejër dy vejen, e po, lejër Lay, 73, Rykin, rykin do më thonë është shumë afer me mirë po gjithë tha informatat i keni në Dardania Futsal P Kom. Lerim, a ditë me siguri se kamerat e, e TikTok-et edhe YouTube-it jënë dhezne, a po? Po, besojmë që po dhe, dhe kam mënduar dhe të inqezaj të gjitha lojt, e, po në qëfë nuk kemi mundësi për të inqezuar të gjitha lojt, e, bile finalen e, që me pas një kujtem të bukur me shiku ma vonë. Kër vjen kua, une mi, mi të regu thmi vetë me video, si më ka të regu dhe bove mu. Dhe me thonë me vazhduat atë që e ke për e finde. Trashimin vazhdu. Bravo, shumë mirë. Blerim të e fletë shumë mirë gjuhë në Shqipë, shkonë në Kosovë shpesha, a vizitonë Shqipënin, apo këto pushimit e tua, ka i kalonë? Alloj, pushimet ma shumë të në Kosovë në Shqipëni, edhe boba ka jam të të pëkuj e nisë, i thëmë për Kosovë, po qa e ka lyu atje, po thëmë vetëm pushim një një ofë të rritë të relaxona, vetëm depresion dhe stres për mjetë, edhe po më thëtë shko kënaqë e re, E gjuhën Shqipe, ma kam su nona, baba dhe familja, e, dhe ndihem krenar që e foli e gjuhën Shqipe pasër. kjo është një sen që besaj që edhe Shqiptar të ishën në Gjermani dhe, dhe, dhe në shtetet tjera të Evropës që mojnë në kurse për gjuhën Shqipe për e mm. thmit, e, shpresoj dhe që hapen kurset të tjela në ma, Norvegji. Oroj me shpresojmë që kjo gjuha jote e mirë shqipe të infekton të gjithë ata që nuk dinë shqip flasin teknologji të mësohen në më domethënë dhe të komunikojnë sepse gjuha shumë e vlefshme pa marrë parasysh se këtu në rrugë jemi na ke të sonte me baket interesa në gjuhën norvegjeze derisa e diçin TikTok ki ati followersha shumë që flasin norvegjisht Po edhe shep. do <laughs> të thonë edhe gjuhë tjera, po prapse prap, neve po i përmbahemi as protokollit ton, flasim më shumë shqip, po ja çiti po flet 100% shqip këtu, kanë shumë e mirë, po ona tjetër tash për shemb ose në Norvegji dim se kemi edhe shkolla shqipe, edhe ne dim se është për shkollave nuk mund të mësoj shumë shqip, po din me mësuar është me le, me le dzu, dhe po. kod, të, mirë, me lexu se shumicën e rasteve kjo është e rëndësishme blerimi ka domethënë të mos e flet mirë dinë me shkruaj shqip mirë e, e edhe shkru, dhe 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 shkru. me lexu komunikon domethënë <laughs> shqip edhe në TikTok edhe me ata që shkruajnë se shumicën e rasteve dikush atë pyet diçka po. nuk i kibesh me të folmë ato live të mos yeah. shkruaj me ta. ndaj zemra ai emoji çana domethënë <laughs> po ja jo, folim dhe dhe ndiem krenar për atë pjesë falenderoj prend që kam su dhe shpesoj që të gjithë prend që kanë thmi dhe bojnë th thmi të armen i mësojnë fëmijët e vet për traditat tona, gjuhën shqipe dhe për, mira i ko dhe pra, pra, tash, për shumë, të mirat që e ka Shqipëria dhe Kosova. A do tash ta bëjmë edhe promovimin e, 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 e TikTok-it, çysh me jetë ata që nuk të kanë. TikTok-on e kam belez Official, ë do të them belez official, do jo. hmm. po të them Po vetëm ashtu të belez dal TikTok-on. YouTube tete. YouTube kam të njëtën, Belez Official ose Belez Del. Hmm. Shumë mirë, pra që ata që nuk të kanë pa po dhe eri tashkë, kështu mm. që i mundën me gjithë aty edhe ajo është të knasia. Vlerima du të vazhdojnë, tutje me, me organizimin e eventeve sportive prej këti turnirit e tutje. Po, ta një vetë që ja ka njësë, do më thonë, kjo është fillimi që për njësi vetë, për zërës, do më anis më pas po me këtë turner për pavarësi e dha shpresoj edhe turnira të tjera të marrë edhe pjesë me ekip sepse kam shumë shok që janë lojtarë të mirë të futbollit dhe futsalit kemë qenë plot turnira në Fyrëset të Norges Futsal Cup që mm. kemi qenë edhe pjesë kemi fituar edhe turnira atë e kështu që kam qef me pas këtë klub Dardania Futsal Oslo me më kanë edhe konkurrent në turnira të tjera oh. që janë Por në njëtën kohë do, do këtë edhe organizime tjera për dytë pavarësisë të Kosovës, të Shqipënis dhe, dhe pësa jo mos me bona janë, që, e herë veç për qëtë, e jo veç për qëtë. Alo, ka koreshti si ata shblerim, unë të kam pa po pak si të vogël, po ju jeni dy vllazë apo tre jeni? Tre vllazë. jeni, po njëri për juve i kam shku të parë apo këto organizimet. Cili është ai? Do të thon blerimin, se tash duhet më zbulu diçka alo, se tash ka po flet dhe tash po kthejna mbrapa pak unë, se na i madh moshma shiqar blerimi është i ri, është ende edhe sot i ri, dhe kam festuar domthon ditë linjën e 22 apo. Po, ende po. Njiste për pavarësisht 21-ën, po. domthon për... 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 me afër në Prag pavarësisë Kosovës, e kështu që në shumicën e rasteve kanë pa po blerimin domthon me topan. Me topan dhe me mikrofon. Edhe mikrofon. Edhe me mikrofon kam çafë dhe muzikën shumë, dhe kong patriotike, popullore. Po. Plot njerëz çuditë më mua për shkakun kur hyjnë në makinë, ë dhe atë presen ndoshta unë e Norës kush e ka kongën e Norës dhe noizet dhe dhe kësaj lloj zhondre po unë jam shum <laughs> më shumë ka meda mamutë ka popullore ka kong popullore dhe patriotike dhe dhe i dua ta kong dhe, dhe pse jo e kam edhe një kong në YouTube Oh, e, që është kongë me i shëpë, do që janë pjatë pjesë kongëve që janë të letëta. Bashkë është që marua nga blerem Hazire në Prishtinë. Mm. E, ajo është tani një për producenta o um matëllaj në, në Kosovë për muzikë, bo muzikë dhe për Elirin dhe flamurin që ndu djemë për nga drenica, shaktmi që i përshëndet shumë. E, atë kanë hitë, si kur atë mm. mungoj o shpirt, aje pëndu, po. E, që kanë me miliona klikime dhe kom bo një, një, një kong të blerime që ka shku o kon si një test me provu si për mes për muzika popullore, o kon pas spot pa. e, se përshime ke pak i shkurt dhe spota mundësi me bo spotin e, po të gjitha ka shku mirë Ma no, kjo është edhe një lidhë shmëri dhe me e mirë me vendlinjen në mantë prindve të, ti ke lindë Norvegji, linja jote është Norvegjia, dhe pse ta, po të kthen depresion e punës zan. Është kjo puna e borës, vesh kur zgjat ditë këtu, bëhet shumë e mirë. Ata e kanë të kanë tjev në rrugjin. Oh. Po na morën shkurt, do të na morën gatë e punë kësaj. Si dimni kaç? Blerim si i ri që jeti këtu në rrugjin. A mundesh më na tregu pak neve se po e kemi ndoshta edhe pak zor me punë tritna në studion e Radlinjës? Si po mendon rinia tash është do të thonë apo shkollohet apo arsimot, apo apo edukohet apo i kemi rrugëve? A kemi belazhimën e fjalës, a kemi problem që bojnë probleme këtu se ne po eftojm të radio edhe ata që se ne kemi shumë radio avokat mjek po kemi edhe një pjesë të tjetër që po që se ndoshta e kemi edhe me punë të krot fizik do të thonë punë fizike që punojnë punë dore e tash sa so ka prosperu kjo në rrota jote ndallim ndoshta në qoftë të ngon për prindit që kanë punu kështu e kanë bërë ashtu tash me juve këto ata ne unë mendoj se të të gjitha shtetet në botë që janë, e, kanë sene problematike dhe ka pëllat e që janë të shkollum dhe që janë në rrugë të hajrit, me thonë, po. në atë mënyrë. Po kjo dhe rëni që nuk janë në qëtë rrugë, në qëtë drejtim. E, po kjo është veç e, unë e thëmë shpesh pëse nuk mledhëm rrënia shqiptare, por shemlë Norvegji. Hmm. E, dhe është Fatmir Halime që është organizatori Besa Eventit, oh. ndoshtë e në gjeni, E, kom qenë dhe komunikim me atë për, për me qenë një grupë të rinive shqiptarëve që më më lidhë për shumë, dhe shumë të dhe me pas një lokal, biljard, muzikë, më, më lidhë pak ma shumë rinia. Une për veti, me gjithë qefë kisha nejtë vetë me shqiptarë, dhe atë e bëjë, dhe më thonë, kom shumë pak shokë që janë të huj në rëvegjez, shumitë në shokë kom shqiptarë që nërë dhe para një vitë i dy në rëvegji, dhe ata i këshyri si vllaznit më se më dhënë mencionard e për me punu për familjet vetë dhe punojnë ditë natë që më çu parë dhe buk familjes së Kosovës, kështu që ne i respektoj shumë rinin që po vjen në Norvegji tani për me punu për familjet vetë. Hmm. Po mirë, deri më të thjeshtë edhe neve po inspiron shumë edhe kur po fol e, Kashiri edhe e, e, të oratorin, për shambo që, që e ki që ashtë mirë dhe që ashtë të dokune, normal që kjo vjen prej prindve, e, e, është mirë pra që ata tri që janë dëgju të ashtë me siguri e, mu inspiru edhe ata tjertë prej te. E sidomos e, kur e merë përsi për një organizim e, për Shqiptarët, për një event sportiv. E, në përkom qepë edhe me ditë pak ma shumë për shambo saj përket vetë blerimit. E, tash karjera e sportit ose futbol të ku është tash vlerimi. A e kilon krejt. Karriera sportit tam, kur e kom 16 vjet, karriera sportit u ndalu. E u kanë edhe pak puna që kom pas lëndime në në kom, e, po edhe që e hu pa pak atë interesim të sportit që është gabimi më i madh i jetës tan që kom bë edhe pse na shano nuk është vonë më u kthy sportit, e, për atë po më me me pas një ekip tamen që me pas edhe shqiptarë shoshnin mm. që më dal për për shembull vjen vikendi, ma mirë është më dal me lut futboll me se sesa me, me dal për shembull çuçë cek marrat edhe rrugë në diskoteka. Edhe pse edhe ato i duhen aka pak. Duhet të shohë diçka çfarë mund është për neve ajo. <laughs> jo, po da. <laughs> jo për mua, lushin më thon po. Për, për të e re, për popullin ton. Po. <laughs> pa pa marr para se kush jeton, nga cilat nacionalitete vin këtu. Ato janë lokale, po duhet gjithçka të mund ta ketë kufin e vetë, duhet respektohet në bazë normave që i krijohen mos atë provojmë se çdo të për domethënë në edhe në atë aspektin vetor tonë është ram. A kupton edhe mos ta mos ta prishim në, mësa, mësa në që çka ka kriju për të mirën për. tonë domethënë edhe gjëratave ju, si të juve sidomos se na gjithmonë nis me sloganin gjithçka që po krijojmë në sot është për armërinë e trive të tanë. Edhe neve duhet gjithmonë jo të kontribuojmë të mundohemi ende që gjërata jote të prosperon se ti jeni pjesë aktive domethënë ambasadori i grupit domethënë të grup moshës që jeti tani, E, sepse kjo është një pjesë e gjeneratës tretë. Ju jeni një gjeneratë e tretë, edhe kjo duhet të dukohet kaq mirë, domthon, por me ikë edhe asaj na shitojmë në shpesh asimilimit. Asimilimi nuk do të ketë më në botë. Besoj që nuk do të ketë, derisa ti shkon, ekziston domthon vendinjen e babës, ndoshta më shpesh se babi jot tash, se don se asoj, klima, njërzit, këpri, ja, ja, oforsia, ja, prej, të lidh diçka për asaj, ndoshta klima, ndoshta njerëzit, ndoshta mikpritja, ja ofrësia, çfarë ngrohtësia popullatës tonë, po prapse prap ju do të jeni shembull, ju gjeneratë e tretë, që mos Jo që të integrohemi se edhe asimilimi dhe integrimi nuk janë dy sene që ne mund ta shpërballojmë këtë popullin tonë, po mos ikim nga ajo çka jemi. Do të jemi aty, të jemi shqiptarë, të vazhdojmë të jemi, po t'i dojmë edhe kombe të tjera, t'i dojmë edhe tradita dhe kombeve tjera këton, po dhe lokalet, edhe t'i dojmë këto lokale të dhe këto mundësi që na japën neve ku jemi në botë, çfarë shtetet shumë të pasna, shumë të frekventuara, domethënë metropolet botës janë. E vë mirë, me të mërtet ishte kënaqësi shumë e mua dhe bjerim që e dhe sonte dhe na informove për këtë turnir me veçanti e turni i pavarësia, do të thotë shtatën e ne do ta promovojmë sa më shumë, ne do të jemi aty si pjesë e, e, publikut ose e, mund të them kështu që të mbështetim edhe edhe të promovojmë. E të njëjtën kohë edhe fotografi i Radio Lindjes do të jetë aty aktiv si gjitha ato turnire të tjera për të dalë sa më bukur fotografitë që të jesin kujtime e, në të ardhmen për gjenerata të tjera. E, në ne urojmë suksese në punë, në jetën e përditshme e sidomos në këtë organizim e dhe dhe të kjo inspirimi i shumë të rive që kur vlerimi ka filluar me sportin, hajde edhe ju të edhe ju të tjerat filloni e, me diçka edhe kështu që këto gjërat që jemi unë me Tushi e baba e, i blerimit për shemb etj etj ta përjetojmë ne si musafir ose si pjesëmarrës ne turim shumë suksese edhe me siguri se do shihim edhe shumë herë të tjera shumë falënderim për ftesën nga ju jo? dhe për mikpritjen dhe Shpresojmë që të akome vetëm për të mira dhe shpresojmë që të të bëhat vetëm me humor dhe me dashni. Falenderoj shumë. Ishte kënaqësi edhe një herë alush ta kemi blerimin sonte në ideal tri këtu në Vegji, një njeri aktiv që nuk ndalet domthon TikTok i tij po vazhdon, edhe nuk do më ndal se do më vazhdu live-in tash edhe pa us kur dalim, kështu që e ka bënë një slogan shumë mirë në këtë plakatën e këtij këtij organizimi që do të jetë domthon për hir të pavarësisë të Kosovës me 7 mesh kort, eja të bashkohemi për kombë dhe sport. Domthon kur e don sportin, domthon kur e don e don sportin, kështu që eja ne jo tash të sportit, ta dojmë edhe kombin së bashku. Pandir shumë. Pandir. Shumë pandir.